Sakti dhe Erisa, unë nuk e di çfarë do të thotë juria, po sigurt të shiju të dy e shijuat mirë. E shijuam. Është fiks nga ato performancat që të dy e kemi shiju. Është kontemporanja më qëndron në shpirt. Do doja që ta kisha në çdo performancë që timën në çdo koncert. Vetëm kontemporane do doja në Dancing with the Stars, ishte shumë e qartë. Olda, në një performancë të tillë çfarë është më e rëndësishëm? Teknika po themi, hapat e kërcimit apo emocioni që përcjell? Shiko, unë në përgjithësi në të gjitha performancat rëmbehem shumë nga emocioni që më përçojnë artistët. Nuk më intereson dhe aj shumë të ka hapat. Për hapat, kam thënë, kam lënë Lorin dhe Ilirin veçanërisht. Por emocioni është ai që mua më rëmbehen më shumë dhe është ajo që unë të shmoj më shumë. Sardi ti një artist shumë i mirë. E para, unë të shmoj shumë muzikën. Dhe kisha shumë dëshirë të të thoja këtë. Ti bën muzikë shumë të mirë. Sot ke qenë i shkëlqyer. Je aktor shumë i mirë dhe mbase këtë kërcim që ke bërë sot mund ta përdorësh dhe në ndonjë këngë tënde si videoklip. Do vish ta përsëri bosh të mirë, sepse ishe i shkëlqyer, të pëlqyer shumë. Bravo të dyve. Faleminderit. Lori, si mendon? Unë mendoj që Sardi ishte në stil të kontemporanes. E filloi shumë bukur, më erdhi gjithë gjendja, gjithë trishtimin që kishte. Çfarë keni? Pse më qesh në një herë? Më tregoni pak. Jo. Urdhroni, më pyesni pse. Po, se po qesh? Por për mua s'është mjaftueshëm për një kontemporane. Nuk do doja ai shumë kalime të vajzës, do doja që Sardi të kërcente më shumë. Nuk është mjaftueshëm. Unë kam kërcyer pjesën më të madhe të kohës, isha vetëm. Jo, jo. Po, është gjysma e koreografisë ti kërcen dhe është shumë bukur për aq. Pastaj gjysma tjetër nuk jem i impenjuar në performancë. A i s'ka pushuar asë një sekundë? Po, me vajzën ka bërë shumë pa djeshka, nuk e di nuk i numërova se shumë pa djeshka, por që unë nuk jam dakord për këtë loj performansa. Do me dhe shumë pa djeshka janë gabim? E di qa... Po, në një performans shumë pa djeshka janë gabim nëse Sardi do të tregoj vetën dhe Sardi mund t'japi më shumë se kaq. Ilir? Atër, unë mendoj që Sardi ishte plastik muzikal interpretues, i pa diskutueshëm. Do kisha dashur që kjo koreografi të zjaste shumë, nuk varet nga ty. Është thjesht sepse, e them të gjë sepse e shijova. Fakti që mendoj, Lori, në analizën e vetë thot që nuk kërceve, sepse ti nuk pate teknik të kjo koreografi, por nuk varet nga ty. Edhe varet nga ty, sepse në përmjet punës tuaj, koreografi jep më shumë ose më pak. Në këtë rast unë do kisha guxuar më shumë për të dhënë një hudhje, për të dhënë një piruet, për më tepër që ti ke veshur çorape, sikur do rrotullohesh, sikur do bëje pirueta. Ndërkohë mund ta kishe kërcyer shumë mirë zbath sepse nuk kishte asnjë lloj teknike në këtë koreografi, që për mua, në qoftë se do kishe pasur teknikisht një shkallë më shumë, ti do kishe marrë një super pik. Sorry. Dona. O Sardi, ti sot isha i mrekullueshëm. Unë pata frikë kërcimin e parë dhe thash, artist, këngëtar, aq i mirë, edhe në kërcim qenka, o Zot. Ma sot ma shëmbe, gjitha të opinion. Sot ma shëmbe, unë sot pash një Sardi artist me interpretim fantastik, në gjëndje, u fute në gjëndje një si aktor, edhe absolutisht me gjithë respektin që kam për të dy profesionistët, nuk pash asnjë nga ato defektet që thot Lori me Ilirin, mua më duket sikur kërceve dhe kërceve fort, edhe për këtë të përgëzoj. Unë nuk pash defekte, unë thjesht do doja shikoja diçka më shumë. Ha, da, fundit. Unë do doja shumë që të gjithë në së bashku, në të katërt, po mbasë edhe publiku dhe të gjithë në së bashku, ta vlerësonim pak një interpretim, një koreografi, edhe në bazën e interpretimit që kanë. Jo vetëm në çështjen teknike të hapave, sepse ndjeshmëria, emocioni, gjendja dhe aktrimi që ata kanë, ndërkohë që kërcejnë, është po aq e rëndësishme sa lëvizja e këmbëve dhe hapat që bëjnë. Dhe mos them që është gati më e vështirë, se nuk është thjesht aktorosh. Mirë, gjithsesi fjalë të bukura morë, tani ta shohim se si do na përkthehet në pik. Si do të votoj juria? Valbona Selimllari. 8. Lori Bala. 5. Ilir Shaqiri. 6. Olta Gixhari. 8.
27 pikë. Pikë shumë të mira. Jemi goxha më mirë nga ajo më kaluar. Po po rritja është e dukshme njëherë të paktën nga pikët e Lorit. Po vetëm diçka kam për Lorin. Lori ka qenë vetë konkurrente dhe nuk mendoj që e ulur në atë karrige i takon që thjesht flasë diçka për hir të karrigës që ka. Mendoj që duhet ta kujtoj pak pozicionin që kishte vjetë dhe të jesh pak më futur edhe të gjendja jonë. Ke diçka për të thënë Lori? Shiko, unë e kujtoj shumë mirë pozicionin që kam, e di shumë mirë. Unë vjetë kam bërë një kontemporane shumë të bukur me Salsanon dhe ka kërcyer shumë herë më shumë se ty. Kjo është e ullët, kjo është sa pasaj është shumë e ullët. Dhe unë dua të të shotë kërcesh, Sardi kjo është një kompeticion kërcimi dhe unë dua që ti të kërcesh, jo ti është vetëm një shoqërues. Mendoj që javën e kaluar ti ke dhënë një vlerësim pak më ndryshe dhe ke vlerësuar një samba tjetër, asgjë personale, sigurisht, ke vlerësuar një samba tjetër pak më mirë. Samba Ronaldo. Po, më mirë se sambën që kërcujem ne. Dhe dukshme, edhe nga komentet që kemi marrë, edhe nga publiku, po edhe komentet e tjera të jurist, nuk ishte. Kështu që kështë që sa po thej është shumë e ullët edhe më vje shumë keqë. Jo, ajo që po mendoj të thotë është që në puntatën e shkuar në dy samba ke vlerësuar më shumë sambën e Ronaldo se sa sambën që ka patur Sardin e Rizën, apo jo? Po, nëse Ronaldo ka qenë më impenjuar, unë vlerësoj shumë impenjimin. Nëse edhe nëse ti nuk ti mundohesh të bësh hapat. Unë nuk dua të shoh njerëz që fshihen pas partnerit. A mund të shkoj ofër të më fshij pa djerë se të Lori dhe të kuptoj edhe impenjimin tim. Më vjen shumë keq, sinqerisht, sepse je antarja e jurist që edhe mua më vjen keq që ti provuar këtë pozicion më shumë. Unë do doja që ti të jepje më shumë. Është java e dytë dhe besoj se duhet të vinë në përmirësim. Sardi, do të them diçka. Se po e ndjek gjithë bisedën tuaj. Ti do të kuptosh një gjë që Lori sot pa kapacitet këtë ty, dhe prandaj pretendon më shumë. Mere kështu, sepse kështu është. Nuk jemi në vetë, nuk jemi personale. Të shohim gjithmonë anën pozitive. Faleminderit Sardi dhe Rita. Hej, unë jam Ilir Shaqiri dhe në qoftë se dëshironi të shikoni sa më shumë video të Dancing with the Stars Albania, klikoni linkun dhe sigurisht bëni subscribe kanalit YouTube të Top Channel.